Në kuadrin e bashkëpunimit ekonomik, Ministria e Financës nënshkroi marrëveshjen e kredisë me KfW-n. Kredia parashikon realizimin e një numri të madh projektesh kryesisht në ujësielës kanalizime dhe në infrastrukturë. Sipas Ministrit të Financave Ridvan Bode, shuma e akorduar nga KfW është 65.7 milion euro dhe do të financohet për njësër projektesh në qytetet më kryesore në vend. Paketa e ofruar krijon mundësi për të financuar në afat mjaftueshmërisht të gjatë dhe me kosto financimi të ulët, çka do të mundësoj uljen e mëtejshme të kostos së borxhit ton publik në buxhetin e shtetit. Ndërkaq drejtoresha e Ballkanit për KfW, Ute Rodrian, tha se KfW ka mbështetur prej shumë vitesh vendin tonë në realizimin e shumë projekteve. But today is a special day. Sot është një ditë speciale, sepse ne po nënshkruajmë një marrëveshje për fonde që vijnë jo vetëm nga qeveria gjermane, por edhe nga bashkimi evropian. Norma interesit të kredisë është 2-3% dhe parashikohet të shlyhet për 23 vjet. Banka për zhvillim KfW në emër të qeverisë gjermane siguron granta dhe kredite të buta për investime kyçe në infrastrukturë dhe shërbime konsulence të cilat lidhen me projekte të ndryshme.